por një është parimi nga e cili nuk lëvizim, dhe e cili dëshirojmë t'ja përcjellim mazhorancës si një qëndrim të përbashkët dhe të panegocjueshëm të koalicionit ton opozitar. Parimi i konsensusit. Si që dëshmon, jo vetëm përvoja perëndimore, por dhe precedentet e mirë të jetës ton të re parlamentare, konsensusi merr jetë në votim dhe garantohet nga e drejta e vetos pakicës dhe jo nga formatimi i komisionit parlamentar me numër të barabartë antarësh nga shumica dhe opozita, apo qoftë dhe drejtimi i ti me bashkëkryetar apo dhe me kryetar nga opozita. Të pranoj dhe implementoj në vendimin për ngritjen e komisionit parlamentar për reformën territoriale administrative, parimin e punës me konsensus, si që është vepruar dhe më parë në kuvendin e Shqipërisë për reformën zgjedhore dhe reformat të tjera, dhe ta implementoj parimin e votës me konsensus në aulën e kuvendit, është qëndrimi që kërkohet dhe reflektimi që kërkohet nga ana shumicës. Çdo qëndrim tjetër që nuk merr në konsiderat domosdoshmërinë e konsensusit, do të konsiderohet i papranueshëm nga ana jonë.